Jam zgjuar siç do dëshiroja të zgjohesh së sot. Jam zgjuar në orë në një qytet ku gjurmët e hershme shqiptare dominojnë. Është e abishme të mendosh që në fakt shqiptarët këtu nuk janë as 5% dhe duket sikur janë më shumë e më shumë se kaq. Ky është një qytet që unë do ta shtri dhe do ta shtroj në një formë tjetër, në një formë cilën në fakt nuk e kemi parë ende. Se janë të shumë të arsyet, janë të shumë të pikpyetit që na kanë ngërthyer prej kohës, sidomos këto vitet e fundit. Arsye janë bërë dhe disa gazetar plank prishës, faktikisht, duke theksuar se këtu shqiptarët i kanë humbur gjurmët, dhe në fakt gjurmët janë kaq të lashta, dhe zëri meriton të ngrihet për shumë faktor. Bashkëtesa është një prej syresh. Lashtësia e gjurmëve mjafton të shohim flamurin Maqedon apo Virginia, siç quhet dhe flamuri i vjetër, se çfarë hieroglifesh ka. Unë kam përballë në këto momente dhe jam duke shquar ka diellin, hënën dhe tokën. Janë të shumta pikpyetjet që më vinë ndër mend dhe më marrin dhe më morën me vete për të ardhur deri këtu. Pse kjo dasha keqësi kundra këti qyteti, kundra shqiptarve që jetojnë këtu. Ky është një qytet musliman, është një qytet ku bashkëtesa kalon pritshmërit, do të thoja, midis egjiptianëve, të cilët janë arsimtarët e parë, ata që kanë ruajtur gjuhën shqipe, midis torbeshve dhe midis turqëve, maqedonëve dhe ne shqiptarëve, ku në të gjithë Republikën e Maqedonisë mendoj se jemi më shumë se 40%. Do të flasim për traditat e hershme, për kulturën, për gjuhën dhe për bukurit dhe pasurit natyrore që ka kjo perl e Republikës Maqedonisë Ohre. Qytet musliman i pushtuar nga romakët pas enkeletëve dhe Bizanti në fund më sjell dëshirën për të pasqyruar një realitet tjetër. Atë që në fakt shumë kush nga reporterët e viteve të fundit nuk e deklaron, duke të çuar në qorsokake të skeqes dhe jo smirës, me pyetjet infantile se kush dominon apo pse është e pamundur të gjesh familje shqiptare. Pyetja që më vinte ndër mend ndërsa shëtisja në qytetin e vjetër ku të bie në sy arkitektura orientale është se pse reporterët e viteve të fundit nuk kthejnë syt nga harmonia që e gëzon këtë qytet, por flasin, shpalosin veç një gënjeshtër që e deklarojnë për shkake që në fakt ende nuk i dim. E dini se që po mendoja tani duke ecur në për të kaldrëmin që më shruajtur më smire në për të rrugicat cilat kanë të gjitha një historie. Po mendoja për egjiptianët, se sa pak në fakt është folur për ta gjatë gjithë ciklit të viteve. Në periudhën socialist-komuniste dhe flas për kohën kur ishte ndikimi i ish Jugoslavis, të vetmit pas gjithë presioneve në fakt që ju bën në shqiptarve dhe që ruajton gjuhën ishin egjiptianët. Për ta flitet shumë pak. Në fakt, unë sot kam vendosur që të bëj një
një grupim, një pasqyrë të re për të sjellë në fokus këtë harmoninë midis të gjithë etnive, të cilët kanë merit në ruajtjen e gjuhës dhe kultivimin e traditës. Duhet theksuar dhe thënë se ishin të vetmit të cilët nuk u asimiluan. Kishat e vjetra në Ohër gjenden gjitur njëra me tjetrën, siç shtëpit. Mund të jetë nga të rrallat qytete që në fakt këtu gjen 365 të tilla. Ohri është i vetmi qytet që quhet Jeruzalemi i Ballkanit. Kishat më të vjetra i kanë fillesat qysh në shekullin e 13. Ndërsa tani po hyja në një kishë të shekullit të 19. Shkaku aftësive gjuhësore këtu është gjuha. Është shumë e bukur. Baza është shqipja. Është shumë e bukur që harmonia përveç se fetare është dhe gjuhësore. Unë shëtita me këtë varkë, të cilin ne mundsoj Isku. Isko. Isko. Isko është turk. Dhe për më thoshte çfarë se çfarë isha duke parë? Lagjen e peshkatarëve. Penda e peshkatarëve aty, te burgu i turqit. Burgu i turqëve i mbetur që në kohën osmane. E në thesh kisha i Spiti Jovan. Kisha e Shën Jovanit, e cila fillesat i kanë në shekullin e 13. Po. Është një mrekulli, pasuria natyrore këtu është e jashtëzakonshme. Thonë që Tito ka bërë këtë e ngriti këtë qytet për qefin e ti në fakt. Por bazat janë akoma më të hershme, më të lashta. Më fol pak për veten. Qështë për veten? Më fol pak për veten. Bine, bine. Ha? Sa vite? Ti ke lindur këtu? Jo, kom lindur këtu. Unë të 57 vjetë. 57 vjetë? Pa, 57 vjetë. 5 vjetë punoj me këtë hanje. E shetitim me njerëzë. I vinë shumë turist? Pi Albanie, pi Turqi, pi Germanie, pi gjithë vinë. Ty e qyteti vjetër. Po? Gjithë këto vite, vetëm këto punë ke bërë? Vetëm për ku. Po me peshkim jam marë? 5 vjetë për rëjë. 5 vjetë? Po, me këtë hanje. Pep, je 5 vjetë vetëm me këtë hanje? Po, me qëfar jam marë më parë? Para punë është e këtër. Tjetër profesion tërsishtë, ta? Me kë jeton, me familjen? Me familje, një djale punë. Ke një djalë? Po. Te kesh me jetë? Si quhet ai? Ardian. Ardian? Po. Pas ka emër shqiptar? Shqiptar që. Shiko, po shko në Turqi? Si është... Shkoj ka njerë. Shkon nga njerë? Për shëtitë. Për të shëtitur? Po. Në Stambol? Stambol, Bursa. Bursa. Ky është një qytet i mrekullueshëm, jo i bukur. Është perla e rajonit. Mua më pëlqen shumë.
Po shkoja në qytet të takoja shkëlqimin. Po kush është shkëlqimi? Shkëlqimi është trashëgimtari i mbiemrit i cili ka më shumë se 800 vjet në këtë zonë. Sanxhakët e Ohrit. Kështu njihet kjo derë. Dera e çokajve apo çokajve. Një familje mesjetare arborore. Përshëndetje. Sapo zbrita nga Katamarana. Bora një shëtitje marramëndse, mbiliqen dhe shjova mrekullira, të cilat mund t'i shjojnë vetëm pulbardha në tutorimin e tyre. Pa dyshim që të pëlqej, sepse kemi një ndër liqenet më të vjetra në Evropë, kemi liqenin më të thellë në Evropë, dhe po ashtu me ujtin më të pastër. Pa. Liqeni Ohrit shquhet për ujtin e pastër. Mrekullin. Shiko, sa po lam sheshin kryesor? Fix, kjo është që sheshi kryesor i Ohrit, ku shpesh herë evenimente dhe organizimet ndryshme bëhen pikërisht në pashesh. Pastaj këtu kemi pjesën e vjetër qytetit, ku do t'u tregoj ato shtëpizat karakteristike të Ohrit, ndoshta do t'u ngjasojnë me shtëpizat e Beratit. Por që kanë atë stilin oriental. Dhe kjo është e bukur e Ohrit, sepse Ohri ka një bashkëtesë të shkëlqyer dhe gjithçka fillon këtu, nga kjo zonë, nga kjo lagje e vjetër e qytetit. Dhe më pas do të kemë do bëjmë një vizitë në familjen tënde. Po, patjetër. Ajo është një nga familjet më të rëndësishme. 800 vjeçare. Po jemi një ndër familjet më të vjetra në këtë zonë. Figurojmë që nga gropat dhe pastaj me ndryshimin e mbiemrit që shpeshherë në histori haset me shkronjën Q apo Q, si shkaku i mungesës të shkronjave në alfabetet të vjetra, datojmë në këtë zonë, pra Ohr, Struk, Dibër. Bërëm duke folur bashkë, nëzorëm 100 spika, 100 elemente të tjera të cilat në pak duen thënë. Shqiptarët që besin për kuqezi që... Fakt, jemi shumë të zjartë për flamurin. Dhe i thash dje, por e si ka mundësi, thash e shkëlqim, të gjithë shqiptarët e Macedonisë, apo dhe ata që janë të shpërndarë në përbot, kanë simbol në qafë, një shqipojnë floriri ose argjëndi, dhe sa, shiko, tha, simbolit të tarë janë zëvëndësuar me ato komtare. Fiks, dhe ne këto nuk mbajnë simbolit të tarë, pa qoftë dhe ajë numër i vogël shqiptarë ortodoks. Po, po. Do t'a të regosë? Ja. E mbaj gjithmonë. Ja. E kam... Dhe nga të njëjtën kam dhe përçunin, nipin, vllajin, do të thonë, ky mos është një nacionalizëm shumë i theksuar. Nuk është nacionalizëm i theksuar, por është dashuri. Dashuri. Ne e quajmë thjesht dashuri. Kjo zonë këtu, duke filluar nga këto shtëpi këtu, e deri në pjesën e Kalas, ku është amfiteatri, ka plot shtëpi të vjetra që kanë stilin oriental apo atë stilin e mesjetës ballkanik. Batuta për Ohrin është që Ohri netët i ka shumë të gjata, ndaj dhe quhet qyteti i dritës. Dhe mëngjesit i ka çik të vështira. Vështira ku i ka mëngjesit. Por netët i ka së gjata. Qoftë në verë dhe në dimër që netët i kemi jashtëzakonisht të gjata. Shumë të gjata. Po mirë, zgjojeni në mëngjes, nuk e keni këtë. Ha, taksirat mo. Është një nga rrugicat në fakt që të përngjason shumë me këto zonat e vjetra në qytetet tona në Shqipëri. Do të thonë, gjithë kjo arkitekturë është e ngjashme dhe gjë haset kudo në Ballkan, përveç se në Ohër është e ruajtur mirë. Shumë e ruajtur mirë. Dhe normal është nga sistemi i kaluar, do të thonë duke folur nga sistemi i kaluar nga Perandoria Osmane 500 vjeçare që ishte në këtë dhoma, është shumë normale që të ketë ato elementet orientale. Dhe në kombinim të elementeve orientale me ato ballkanike, kemi arritur në këto pamje, në këto shtëpi dhe në këto rrugica që janë gjithmonë frymëzim për gjithçka. Po, kemi ndalur në shtëpinë e familjes së Robe, një nga familjet më të vjetra këtu. Më të vjetra që jetojnë në këtë pjesë të qytetit. Sot është thjesht muze. Ndërkohë këtu, po më thoshte Shkëlqimi, i cili është jurist në komunën e Strugës, se për pak Arova ku ka qenë të rëndësishëm, po pritim të trashërohemi në Orë tani. Janë xhiruar më shumë
filma, wow. Pikërisht në këtë pjesë, në këtë rrugicë, është gjiruar dhe filmi turk, seriali turk, Lamtumi Rumeli, ku janë gjiruar disa herë në këtë rrugicë, disa segmente ndryshme nga i film. Më pas kemi dhe Varkën e Njohur të Ohrit, të njëjtën mund ta hasim dhe në Pogradec. Kur isha në liçen dhe pasha ato të shekullit 13. Pikërisht është Pantelemoni. Është një ndër më të rrallat dhe është temi ajo logoja mbrojtësja e Ohrit. Sepse në çdo foto, në çdo panoramë të Ohrit has atë pamje. Viti i ri nesër të gjitha këto rrugica do të jenë lot me zjarr sonte në mbrëmje. Pikërisht, pra sonte dhe nesër, sepse në kalendarin Gregorian, pra do fillojnë me zjarr nga sonte dhe do festojnë nesër vitin e ri. Sipas kalendarit Gregorian, ortodoksët Maqedonas faktisht festojnë vitin e ri të vjetër. Dhe një kuriozitet tjetër, në Ohër mund të hasë shpesh makinat vjetra, jemi shumë merakli, i duam shumë, i adhurojmë. Kam dhe unë disa, pak babai ka disa, janë më të vjetra se kjo, dhe kjo për një është e re. Do ecim pjesës poshtme dhe do shikojmë se si e prek qyteti i vjetër liçenin. Kjo është një pjesë në fakt që shqiptarët nuk e njohin fare. Të gjithë ata që vinë për të bërë dokumentar, gjysmat e bëjnë si e bëjnë. Dhe shumica nuk kalojnë këtu fare. Kur? Ç'është kjo urë që por ama, duke të ecur? Por ama, solla ty apo sa fat këtu, oh. Sepse kjo urë është urë i dëshirave. Ura i dëshirave, zonjat e zotrin, dëgjoni nëse është të shkëlqimi. Pikërisht është në liçerin e Ohrit, është urë i dëshirave, ku hedh diçka, monedha, po ku di unë, me ndonjë një dëshirë dhe prej që liçeni i Ohrit ta realizoje. Në këtë pjesë këtu, ke dhe tabelën me shenjat e horoskopit, ku do të ndalesh para shenjës të horoskopit, do hedhësh një monedhë dhe do mendosh dëshirë. Tani është në rindërtim, ndaj dhe nuk e kemi, por e kemi ama një zinxhir këtu ku të dashuruarit ka vendosur dritë e tyre, me emrat e tyre, dhe kanë menduar dëshirë. Të nuk e dija. As ma kishit të që do më silnit këtu sot. O, kri gjithmon befason. Befason, pra. Wow. Kjo është mbajtur më 23-shin. Po? Në Tiron. Po, janë shumë vjetë. Janë familjes. O! Mundë një. Ua, e mrekullushme. Çfarë ndjesie? Hopra! Se kujtua të zdoti bia, por unë i bje gjithmonë. Babi, si kotë shpriti e zonja dhe zotri. Do të lija stilin e jetesës ballkanike për të bërë një vizit në familjen Qoku. Dikur këtu ngrihej flamuri në shtisë. Dhe ta bëje këtë në vitet 60, në kohën e sistemit jugoslav, nuk ishte e lehtë.
Ilias Shoku nga Ori, shefit Iliazi nga Struga, Sedin Loga dhe shumë të tjerë kanë qenë veprimtarët e parë të këtij sistemi, të cilët vuajtën edhe mbi 10 vite burg. Mund të themi se pasionin për makinat old-timer ose retro vin nga kjo kapelë. Kjo kapelë. E cila ka një tjetër histori. Po. Kapelia ka një histori që në kohën e Italisë fashiste, mund të themi, ose mund të themi Italisë shqiptare, ose mund të themi Italisë që na bëri një Shqipëri të bashkuar, një komp na bashkoi, me shumë gjëra të mira mund të flasi. Në qeverinë e Lefnosit, në 1923, ku ka qenë edhe Gjafer Deva, nga Mitrovica, deputet ka qenë edhe Arif Qoku, Gjyshije. Basi Gjyshije ishte njëftuar në Vlorë me Lefnosin, dhe më tutje, më 21 që ishte kërkuar ndim, ishte kërkuar ndim për hapjen e shkollës Shqipe, flasë për 21. Në 23, qeveria shqiptare vendosën të gjithë deputetet të jape nga tre uniforma. Të gjithë deputetve? Të gjithë deputetve, okay. Të jape nga tre uniforma dhe tre lloj kapeles. Si të thëmë, kapela Alla Franga. Alla Franga, jo Alla Turka, mase Shqipëria u bërë një vend i madh, u bëri civilizim, kishte edhe makina të vjetra. Sa vite u bëre me këtë pasionin dhe këtë ndërveprimin? Bo, 40 vjet. Mbasi kapela u dhëroi nga tre uniforma, për çdo njeri, dhe qeveria e Lefnosit u pa nga shtetet e jashtme si një qeveri shumë e përparuar, shumë një qeveri e lavdishme, e bukur, e rregulluar, me do njerëz të pamshëm. Atëherë u tregu se neve jemi tamam si një rasë Iliro, Pelazge, ose qëfar jemi rase pasë, rase bukur. Edhe unë më tje pak e partë. Po, je, ti gjerë me Anthony Hopkins. Shumë, apo jo, zonjë dhe zëtërin, shikoni profesorin. E tani, jo, unë jam një loj studiu, së më falni, nuk jam profesor. Po, je, po, unë duhet dëshërit të them kështë. Po, faliminderit, juve për respekt. Je fort i ndritur dhe i ditur. Edhe, pastaj, si fillojnë luftat, vin ato partizanët, vin mopingat, dhe ndrojnë këto. Kuse ngellet, vetëm kapelat dhe ngellin. Teshat, kapelat i me plasë mas, i edhin e tavan. Rastësisht ka ngellet këto kapelat. Këtu janë, që kam punuar me kristalet. Kemi punuar, 10 vjetë kam punuar në qytetin e Ohrit, në qendrën e Ohrit. Bas 10 vjetësh e kemi mbyllë, këta janë punimet që i kemi bërë neve vetë, që i kemi punuar. Janë të vështira këtë si punime? Janë të vështira, se janë të rezikshme gjitja i kristallit, punimi, se ka të ngjitse që janë të helmuse, duhet me maska, duhet me era i vind. 12 vjetë e ke pasur dyqanin? 12 vjetë kemi punuar, shumë mirë. Sa punonit? A mundet ta shikoj dhe mundet, mundet. Po, mundet. Sa e rëmë që që 12 vjetë punoshim shumë mirë. Unë në kishim shumë mirë, po unë e basi u bëra me nipër, vendosa që ta mbyllë më. Kam punuar për para me burin tim 10 vjetë, pas ndaj vetë një 12 vjetë, tash më shpi. Unë jam nga Prespa, nga një qytet shumë i vogël. Një qytet shumë migdashës. Shkon, do njëherë? Unë është një qytet që ka emigruar. është prazur gjithë. Edhe familjen time e kam, të gjitha i kam në Amerikë.
Pandaj tash i kam patin, jam martu në një familje shumë të mirë. Më kanë pranu si bijën e vetë, më kanë dashë shumë. Nuk e kam dirë mungesën që se kam mamin, që se kam babin, vëllain. Jam e vetë me këtu, po kam pas shumë dashuri. Ti ke dy djemë? Pra ga Joan, e nëse jam e vetë me këtu, se kam familjen e zemrës, ga Joan kam pas fat që të martojmë në familje të mirë, kam dy djemë të mrekullushëm që më kanë sjellë dy nuse shumë të mira, që kur nuse si kam thënë. Po i kam thënë bia, unë i kam një zakon se jam mësuar me djemë dë bir, e në ata qeshin unë bi i kam thënë, qëto vetë, nuse nuk i kam thënë. Ti gatuar dhe në mënyrë të mrekullueshme. Gatimin e kam pas. Unë nuk e një mbëllësirë që nuk di që të themë, këta nuk jau të regohet. Gatimin si shto grue, si shto grue. Që ka gatimin e kemi të gjithë, mamat gatojnë. Unë do të vi në një kod tjetër që mos jetë ka shftatë. Të urnësh, kur të duesh. Dera jo në shëapur. Kjo der, zemra ime, ka prit shumë njërës. Se e kimi tradit, e kam pas vjerin ramet past, e kam burin, e kam djalin. Edhe kjo shpi prit njërës. Ky liqen është më frymëzuesi në Ballkan. Të dy ditët e mia të qëndrimit e merrnin kuptimin prej këtu. Nga këtu për të shkuar në të tjera dimensione. Nga këtu drejt kulturave të cilat ohrin e bashkojnë. Të gjithë etnitë njohin kulturën dhe gjuhën e njëri tjetrit. Vedatin, Vedati është turk. Dhe shvërteton kjo edhe njërë tjetër. Gjithçka ka filluar nga feja. Dikur dhe sot, lirit fetare nga shënë gjithmonë të shëndosha. Por, vërtetohet edhe njërë tjetër se si njihet gjuha. Gjuha e ndërsjellët, gjuha e njëri tjetërit. Dhe le ta nisim nga kjo dhe më pas kalojmë tek avancimi i këtij potenciali. Nga feja, sot është ekonomia ajo që bashkon, është turizmi ajo që bashkon dhe një zinxhir me halka shumë të rëndësishme. Vedati sot ka dhe ditë lindje. Po. Në vitet 90, babai im filloi me këtë punë tekstil. Dhe vazhdojmë akoma bashkë, njëkohësisht dhe vllai im. E kemi përparuar në punën tonë, shoqëri zoti që punët kanë arritur dhe në këtë pikë. Kemi problem me punojësit, kjo është në gjithë shtetin, në gjithë Maqedoninë, jo vetëm te ne. Në dhe kjo është e ka mungesë punëtoresh. Ka mungesë punëtoresh. Mesa ishë qileri ju. Ishte ky problem më shtatë. Është problemi i madh në Ohër për punëtorët, në Strug, në Ohër, në manastir, në këto zona ku i kemi dyqanet, ka problem për të gjetur punëtor. Ka një shtrirje jo vetëm në Ohër, po. Dukë ndar varet me sëra mbas ka kasavalla, jo sa Orida. Po ka në Ohër dhe në manastir. Po në Ohër dhe në manastir. Manastiri më ka vetëm pikë. Manastir ka mister po le bashak të ndar në gjithë me mishë me mister Gisën. Pas Ohrit në Maqedoni, qyteti më i bukur është manastiri. Pa Ohri nuk do t'ishe Maqedoni. Ohri sëz Makedonia Olmas. O da var. Ti ke lindur është me drejt. Se më burda do mishën? Kam lindur, i lindur dhe rritur në Ohër. Ne kemi ngjerë këtu nga pjesë Osmanlive, gjyshi im. Jetojmë në Ohër. Shdo të dytë një javë, ose shdo javë shkojmë në Turqi. Ku në Turqi? Istanbul. Në Istanbul. Ju dënjëm bila është që bena me shumë në Istanbul. Ta thotë dhe si lefë dhe gruheja e ti është nga Istanbul, ka ardhur nga Turqia dhe jeton këtu. Me kjo që jo ka dhe... Ta në shtë nësë të Istanbul, da?
Po janë njohur në Istanbul. Jo kadar güzel. Ohri është as vendi bukur saqë nga Istanbuli i bimi njerëzit në Ohër. Fantastike. Dalipi, ky egjiptian i vjetër, papritur do të ngazëllente këto fillim mbrëmje. Stop it! Do të themi dy fjalë. Shikoni pak se është moment i bukur, në cili na ngazëllen dhe një herë duke shndritur dhe përndritur kulturat, nacionalitetet, kombësit që jetojnë, se këtu në fakt feja është ajo që i bën bashkë të gjithë, se në këtë rast është feja muslimane. Jetojnë egjiptianët, jetojnë përbeshët, jetojnë turqelinë, por bashkë i bënë vetëm kjo fe. Po, ashtu është, ashtu është, po. Dhe unë jam shumë e lumtur që vinë në Ohër, dëgjoj këngë shqipe. Po, si kemi arruar neve ato traditat tonë, jo, si kemi arruar. Ja i këndoj me gado. Në përdasmat më të përkëndoj. Këndoj në përdasmat? O, jo, unë, jo, ka... Vazhdo traditat të ruhet që dikur, apo jo? 100-200 vjetë, mbrapa. Ato nuk arrojnë. Si quheni? Dalip. Dalip? Dalip, jam, neve jemi prej të ardhurin prej Starove. Nga Starova? Nga Starova, gjyqi jemi pi Starove ka e lërë. Andi gjikun nga Pogradecin. Nga Pogradecin, nga Starova e Pogradecin. Neve dimë pi Starove gjyqi jone. O, Starove, që e vishë të pas. Para 100 e kusur. Faleminderit. Kam ardhur për të ristrukturuar edhe një herë nga e para të gjithë vërtetën dhe realitetin e këtij vendi. Shumë mirë. Ja, mysafir tu ju presin, ju bëjnë. Është kënaqësi. Keni dalë për një shëtitje? Po. Si shkuan festat të fundit? Mirë, mirë. Me zonjën tuaj? Po, me zonjën e fëmijës. Po mund me fëmijët një foto? Patjetër. Shpatur, shpatur. Patjetër. Është kënaqësi të vi dhe të dhe të marrë ka i shumë dashuri nga ky vend. Po, imi shqiptarë, nga linë qakë. Ti ke emrin? Blerian. Blerian, po ti? Blerina. Blerina dhe Bleriani! Tohri ndryqon gjithmonë, Ilnisa. Nuk e dija e dini kuptimin e emri e Ohër. Emri i pari i qytetit. Unë di këtë versionin, Ohri. Ohri është quajtur Lihnidos. Ohri është varianta e parë. Është varianti i parë. Varianta origjinale Lihnida, që do thotë City of Light. Au. Po, qyteti i dritave. Qyteti që ndriçon. Ju e dini që javën e kaluar unë isha në Budva, atje dielli shkëlqente dhe deti puthej me qiellin. Ishin festat, festat që bashkojnë sikur më parë malazezët, rusët, serbët edhe shqiptarët. Data 7 janar, vinohër dhe më thonë, nesër është viti i ri si pas kalendarit Gregorian. Oh my god. Viti i ri i vjetër është të premte në mbrëmje. Prandaj qyteti është kaq i ndriçuar. Viti i ri i vjetër si pas kalendarit Gregorian festohet në Ohër, do të ketë një festë madhështore. Ndaj dhe zbukurimet, dekorimet e qytetit. Vjojnë. Vjojnë. Në Ohër do të bëhet dhe festimi shumë i madh, shkaku që Ohri mban dhe atë nofkën pseudonimi si Jeruzalemi i Ballkanit. Pa. Që ka 365 kisha për 365 ditë, pra për çdo ditë një faltore. Pa. Dhe kjo është diçka në Ohër që mund të mburremi pas ka se ka asnjë fetë tjetër. Është është e rëndësishme. Ohri në gjithë këtë pjesë nga pjesë historike dhe kulturore të të sajën, ka se çka të ofrojnë njerëzve, ka çka të ofrojnë vizitorëve. Ndryqimet, dekorimet nuk na mungojnë. Shumë, e keni bërë shumë bukur. Mikpritja po nuk na mungon. Kjo është kryesorja. Po, Ohri ka një arkitektur të tillë që ta jep gjithë pamjen me pëllëmb. Kështu duke ecur nga qendra për rreth liçenit, është pjesa e gjitha e mbrojtur edhe nga UNESCO, e shtruar me kaldërma, e ruajtur ajo historiku, është pjesa e vjetër e qytetit në të djathtën tonë. Po të veçantë. Po, është liçeni më i vjetër në botë. Më i vjetëri, më i thelli, më i pastri, më pitoresku. Edhe më i pasuri. Ne kemi shumë për të mburë, tani vetëm na pyet.
Dhe mos harroni sa herë të vini në Ohër, është pamundur mos të shkosh tek Filevi. Filevi në fakt është një nga mbiemrat që i ka dhënë kuptim që në vitin 1928 punimit të perlës, punimit të filigranit, duke sjellë një erë të re të aristokracisë. Do takoja Mihailon tani. Mihailo është trashëgimtari i kësaj familje. Përveç se një personazh i dashur në Ohër dhe konsul i Maqedonisë së Veriut në Serbi. Ishim të si më të mos riktheheshim në një familje që ka bërë histori. No. Pikërisht pa jemi një ndër prelapornuesit më të vjetër të qytetit, që kanë traditë familjare. Nëse si disponojnë dhe me perlat më të bukura qytet, dhe këtu është të qi Devi. Më në fund të takuam me Filevi. Kone është nëse se të fejtë së Filev. Dobro vecher. Dobro vecher. Dobro vecher. Dobro vecher. Dobro Uhrecki biser, kako je rod najpoznatite? Perla dhe Ohri si një nga më të njohura dhe më të vjetrat, dhe zanatet më të vjetra, jo vetëm për Ohrin dhe për regionin Ohrit, por edhe në botë. Se raboti o dve prirodë materi... Pohet fjallë për dy materiale natyrore. So, gortos parva ta... Nësi e bekarari të parë mund të themi që është nga liqeni Ohrit, në fakt nga një peshk i vogël i cili quhet frigalacia, që është 10 deri në 15 cm i gjatë, është shumë e shijshme në gastronomi për ushqim, por ne na intereson vetëm pjesa e lëkurës, ose nimfat që nga ato, me një teknologi të veçantë, bëhet kjo gjeli i famshëm, që është shumë rëndësishëm për t'i dhëmë perlave shkëlqime. Dhe një shetë një misjet mirë të mënë të një mardënje të shëndosh. Vë dobra bolje, në si përprimit dhe të një harmonie cila do të zgjas në gjithë. Ina prijatë të thoka, këtëra e plasekovesh. Faleminderit shumë. Dhe ishe konesi që të takova. Drago, që shë zëvëznatme. Që së zëvëzmë në vishë shumë në nekoj naqim. Jam bërë pjesë e... Bef me del. Emrit dhe bjemrit të matë të familjes të ibe. Utime të i prezime të në vashtë të familje. Meni së të me shakurdu ma që zë zëvëzmë. Dhe për mu ishte ka shqe madhe që... Në vizituat. Në u zravi i strekjata dhe pratin, zë zhivotu. U prit gjithmonë e mbara, fat dhe mbarësi. Arsimtarët egjiptian kanë qënë të shumët, e thashtë dhe në fillim të emisionit. Për ta, nuk flitet shumë, por ata janë të vetmit që nuk u asimiluan, të vetmit që ruajtën traditën, të vetmit që ruajtën kulturën. Në këtë rast, edhe këngën. Ky grup do të më merrte të zemrën, grupi Çardak. Më pas, do të flisja pak me Xhevatin, Xhevat Ramadanovski, fort i njohur dhe i respektuar në këtë anë. 20 vjetë që shërojnë në violina, pre nga jeti 8 shkollë fillore, paralel fillova me shkollën edhe me muzikën muzikore, me shkollën muzikore. Jeta ime është muzika, familia ime janë muzikantë. Të gjithë? Të gjitha. Tani edhe fëmijët e mia janë vetë muzikantë. Janë edhe ato muzikantë. Kemi duar në njërë të braktisësh Ohrin, të shkosh në një vënd të tjetër? Po kam shkuar, po jam këthyër. Kam qenë në Sheba. Në Sheba këshëm? Po. Sa që ndrove atë? 2 muaj ishëm. 2 muaj? Po, kishim koncerte. Kishit koncert? Po. Do jetoj atje? Po, nuk ishte pyetja ose të mbetem ose jo, me qënë se unë kam andej familje, kam në shëri të parët, që mund e sham të mbetem, po atëre që kisham idejnë tjetër, të shëqëroj me muzikën edhe të mbetem aty, ku mund esh të fitosh më shumë, mendoj me atë që të donë të punosh. Kjo grupi juaj është shumë i famë shumë këtu në orë. Po... Dhe jo vetëm në orë.
Po, jam 25 vjet. Pjesë e këtij grupi? Po, jam po. Jam antara, unë e kam themeluar grupin. No. Po. Po pse i ke vënë këtë emër? Kam një domethënie? Po Çardak. Neve këngat tona janë këngat të vjetra, i përpunojmë këngat maqedonëse, shqip, domethënë të Ballkanit. Edhe ka një sinonim Çardak. Kanë dalur në Çardak edhe kanë kënduar, i kanë brën instrumentat. Edhe ashtu edhe neve e morëm atë emër Çardak. Pakisht të asocioje në mënyrën e të lojturit, të muzikës tonë, që veçanë muzikë e bojmë. Po pëlqen shumë kultura që ke. Unë po largohem, ishte kjo në fakt ajo çka u mundova të paraqes në këtë downtown të Radhës, në një qytet ku bashkëkomësia është e rëndësishme. Këtu njihet kultura njëri tjetrit, këtu njihet gjua njëri tjetrit. Dhe siç në këtë shtëpi të fundit që ishim, në çdo shtëpi shqiptare, mjafton të trokasësh dhe të gjesh brenda se si ruhet ajo çka ka vlerë, ajo çka na bën të ndihemi të gjithëve krenar, historia. Këtu ruhet trashëgimia dhe dua të them dhe një fjalë të fundit përpara se të shkoj, se ky shtet funksionon. Çdo qytet në këtë shtet funksionojnë për sa kohë të gjitha etnit dhe kombësit kanë një marrëdhënie me njëra tjetrën, është si puna një orkestre. Nëse nuk do të kishe kreativitet kolektiv, simfonia nuk do të mundet të vinte kurrë e pastër, e qartë, dhe me melodi, dhe me kuptim dhe me mesazh në veshin dhe në jetën tonë.